është vlerësimi im personal, kjo nuk mund të do të që ti imponohet një institucioni apo një tjetër, sepse në fund të ditës, në fund të ditës, unë jam avokat pa diskutim dhe unë nuk jam në rrobat e prokurorit, pra apo të gjyqtarit. Unë jam në rrobën time, dhe në rrobën time, unë them atë që e mendoj dhe kështu e mendoj dhe nuk e kam ndryshuar këtë. Nuk e ndryshoj as për zotin Berisha, nuk e ndryshoj as për zotin Beqa, nuk e ndryshoj as për një zotri tjetër, të cilët i kam konsideruar si njerëz që nuk janë të rrezikshëm për shoqërinë, i kam konsideruar si njerëz që janë të rrezikshëm për sistemin dhe largohen nga sistemi në momentin që ato largohen nga sistemi. Ja ku e keni zotin Ametaj. Është i larguar nga sistemi, është larguar nga, është narrati dhe po e shikoni se si ai po vuan. Po bëj betejën për të marrë azilin zoti Ametaj, nuk e ka hallin të shërbej drejtësisë dhe Shqipërisë. Unë di shumë mirë se çfarë bën zoti Ametaj, por përsëri është një vuajtje. Zoti Ametaj ka azilin të firmos për të vulos azilin edhe. Po përsëri është një vuajtje. Vetëm shikoni pak si vuajnë ata që ka që ju ka vjedhur Ametaj lekët e rindërtimit për ta bërë krahasimin. Shiko, a që tha zoti Roman është pjesërisht e vërtetë. Jo, më jose është thjesht e vërtetë. Ja ta përfundoj me qenë se kishte replikë, se pastaj kam një pyetje. Nuk më vodh se jo. Të gjithë vendimet e arrestit, edhe këto vendime të ndërmjetme, i merr gjykata. Nuk shkon prokurori arbitrarisht kap Plasenburg. Pra, të gjitha ja kërkon prokuroria dhe gjykata. Dhe gjykata tani ka një standard. Po, ndoshta është edhe gjykata dhe spaku në këtë presionin popullor që të gjithë ne kërkojmë patjetër dëshkueshmëri edhe prandaj dhe i japin këto masa. Ja sjarin pak qytetarëve, pra një prokuror shkon dhe thotë, unë dua që masa e ndërmjetme për këtë person të jetë me burg. Gjykata i thotë, më sill provat. Pra ka mjaftueshmërisht prova. Të marr një shembull, o Shabani. Po ta mbaroj. Jam jo vetëm një shembull dua të të marr. Vangjush Dako. Po. U fut në burg për një shtesë pallati të 11 viteve më përpara. Çfarë doli pa fajshëm Vangjushi? Jo, po për çfarë duhet rrinte në burg? Unë nuk e njoh fare zotin Dako në kuptimin E kuptoj. Po them, çfarë arsye kishte për të qëndruar para burgim, se po e marr si shembull. Tani kjo është. Pra mos është kjo nevoja që ndërpreve argumentin dhe po të sill ke elementi i dytë. Pse mbajnë njerëzit në burg? Njëra është sepse ka rrezikshmëri për shoqëri. Pra mund të arri përsëri si veprën. Dhe është e drejta që tha zoti Romano që ai s'është më ministër, s'është më kryetar bashkie, nuk e ri përsëri të më veprën. Por ka rrezik dy gjëra tjera. Një, të prish provat, takon dëshmitarët, kërcënon këtë lidhje andej, korrupton dëshmitarët dhe e dyta ka rrezik të largohet. Dhe zoti Romano mori rastin e Ametaj fiks pse këta duhet mbajnë në burg sepse tikin. Pa. Pra i ka mundësit, i ka lidhjet, i ka dhe parat të të largohet. Pra, i ke të gjithë mekanizmat, i ke të gjithë mekanizmat që asë mos të largohet, jo, si ke, asë mos të ndikoj si ke, sa Ametaj është jashtë, është në Zvicër, nuk është në burg. Pa, i ke të gjithë. Pra, me gjithë se në disa raste mund që dënime më të merituara se sa burgu, burgu është i domosdoshëm si mënyrë që garantosh e këta stikin dhe që vuajnë dënimin që kanë. E para, e dyta, mos respektojnë mendimet e gjykatës funditës, si respektojnë. Të gjitha dhe t'ia sqarojmë qytetarëve. Të gjitha masat nga fillimi në fund kontrollohen nga gjykata. Merren me vendim të ndërmjetën të gjykatës. Pra nuk ka arbitraritet, nuk shkon të ka prokurorë policë të Plasenburg. I paraqet ca prova gjykatës dhe gjykata thotë, shiko, ka mjaftueshmërisht prova që ti të bërë të dyshuar që ky person e ka kryer një penale dhe kush është fakti, ta mbyll pak këtë. Është çështja standarde. Dhe kush është fakti që në fakt këta nuk mbajnë kot në burg? Fakti që asnjë skandal i pafajshëm. Se po të dali pafajshëm ai, merr kompensim nga shteti, sepse kemi mbajtur kot në burg etj. Në rastin më të mirë është dënuar me ditët e paraburgimit. Por burgu ka qenë i merituar, pra realisht e ka kryer veprën penale. Ky ka qenë thelbi, kështu që të mos të gënjejmë qytetarët. Mirë. Është e vërtetë është më kompleks se nuk është si gënjeshtër më. Shëmsi. Se s'po gënjej njëri qytetarët. Po largohet. Po nuk i gënjej njëri qytetarët, më kjo është çështje standardit. Unë po flas për një standard që unë mendoj që duhet të jetë në këtë lloj forme. Po gjykata e ka marrë. Po pa diskutime se gjykata di më tepër se sa ne. Nuk i vlerëson akoma më mirë apo më keq apo kështu, por në vlerësimin tim, ky standard nuk është ai që është më i përshtatshëm. Unë mendoj që nëse duam që të kufizojmë këto veprimtari të cilat mendohet nga ana e prokurorisë apo nga ana e gjykatës që janë të rrezikshme. Mund të prishim provat. Po, shiko, po nuk ka ndodhur më asnjëherë më në asnjë rast nuk ka ndodhur që të jenë prishur provat. Kush tha? Po nuk janë prishur. Po një nga ato. Po nuk është shumë se do ta deklaron ti përgjimet e Skajit, ai ishte vetë personi që duhet të tonte, pra ky Olcion Bitri,
Ai prishtë prova. Bistri. Ai prishtë prova. Po nuk i ka prishur prova. Po ku e diti që Sali Beqa nuk merr dëshmitarën telefon më burr? Ku e diti që Ilir Beqa nuk shon ditë takoj ata dhe të ndryshojnë dëshmit? Po këto janë gjëra që ndodhin për ditë. Po. Pra, kjo është rreziku. Kjo është nuk ndodhin këto lloj gjëra në këtë lloj forme siç e mendon ti. Po ma tregon cilën formë. Gjithatë shëndsi. E ka bërë punën si duhet SPAK kur vjen puna te politika apo ka ndjekur një lloj agjende? Shikoj si është problemi. Edhe SPAK-u ka problemet e veta. Domthon, edhe SPAK-u pavarësisht që ka në opinionin publik edhe që ka mbështetje të fuqishme nga partnerët tonë strategjikë të tjerë, po edhe SPAK-u i ka pak duart e lidhura. Edhe kjo duhet pranuar. Por gjithsesi, kur kemi një institucion që dominon e mira, pse duhet shikojmë atë gjilpërën në kasht? Pa. Për SPAK-un, ku ne kemi politikën për bërnut fare. Edo si ka mundësi që pavarësisht goditjeve korrupsionit nuk është ulur fare. Vim këtu ke standardi, vim ke standardi. Kur vjen problemi, shiko, kur vjen problemi për standardin, ne standardin e kërkojmë të politikanët, të këto drejtorat, ke këto hajdutët e mëdhej. Romano po e kërkon të edhe ke drejtësia. Prit tani. Është do unë marr një shembull këtë të thjesht që kemi vujtur realisht. Kapet një katundar duke bërë një çati shtëpie, futet në burg. Sot kërkush pse u fut në burg? Kapet një oligark, shkon në Zëvendës kryeministja te pallati 94 mes Tiranës pa leje fare. Mire, bëjmë me mandat. Drejtori i KMT-s, Zëvendës drejtori i përgjithshëm i policisë. Nuk është kështu, zoti Premshi. Më fal. Nuk është kështu. Po s'u ndërprerë asnjë. Është fiksa shumë pa diskutim. Më fal. Sa ajo në një dhën kohë ajo nëna ishte 90 vjeç e futën në rajon për qytet. Mirë, kuptova shembullin që do të marri. Vetëm 30 sekonda, vetëm 30 sekonda. Ka më shumë publicitet. Ka më shumë publicitet një çështje. Po vazhdo. Që thot zoti Premshi, e oligarkut, sepse është një person. Prandaj edhe nuk merrem me kuaj, mos e kemi bërë publike, media ka bërë. Është një person kuazi, po apo është një kuaz, ti një person kuazi pa publicitet dhe sa ka që ka më shumë impakt se mund të vërtet sa. Po nuk është. Po nuk po flas për të vërtetë. Ora është vërtet që është pallati pa lehtë mes Tiranës. Po nuk e di këtë nëse këtë duhet ta vlerësojnë institucionet. Ai ishte i gjithë i dyshim si aksion. Jo, po do ta çoa që se ishte i dyshim si gjithë aksion. Ora nuk e marr aksionin unë. Qose e thon institucionet, tani qose do të mbroni oligarkun dhe ju. Po s'kam lidhje me fare. Po shihni ka kjo tani. Po ne unë kam në sensin e gjë, po kërkoni standard. Po. Standardi në drejtësi duhet të jetë edhe për atë fshatarin që bën çatin e shtëpisë, edhe për atë oligarkun që bën pallatin mes Tiranës pa leje. Por e po kush nuk e ka ruetur standardin në këtë rast, me që standardi ta mbaroj fjalën, lutem. Standardi duhet të jetë edhe për atë inspektorin që e futën në burg, edhe sot e kësaj dite shefi i komisariatit policisë numër 1 të Tiranës është rrugëve të Tiranës pa punë i përjashtuar nga policia.